Arian Qane, largohet nga TV Klan. Kjo është moderatorja njohur që do t'i zër vendin. Po pra, Arian Qane nuk do t'jetë më pjesë e TV Klanit. Kre, fjala, mësën se shprejnë e ti të famshme, mirë mbrëma të kësor, nuk do t'a dëgjojmë në këtë televizion. Tash më mësot se gazetari njohur, do t'jetë pjesë e televizionit ABC. Raporton kërë e fjalla. Po kësh do e zër hapsire në Qanit, të premte në dark, në TV Klan, të zonë e lirë. Sërish, kërë e fjalla mësën se vendin e Qanit, do t'a zër moderatorja njohur, Luana Vjolca. Mirë po, ende nuk di se cilë është formati që Luana do t'a moderoj.